Në prag të festës së Fitr Bajramit, Myftiu i Bashkësisë Islame të Kosovës, Naim Tërnava, i dërgoi besimtarve musliman mesazhin e tij të urimit, duke kujtuar se ky kremtim, një ndër më të rëndësishmit për ta, prek të gjitha shtresat dhe kategoritë e shoqërisë, teksa shënon përfundimin e muajit të Ramazanit. Fitr Bajrami do të festohet nesër në 21 prill. Vëllezër dhe motra, në këtë natë të madhe, në vigjilje të festës së Fitr Bajramit, lusim Zotin për mirësi, begati, paqe, harmoni, larg zënkave, konflikteve, sherrëve, egove të dynjas. Duke uruar e përgëzuar, lutem që në familjet tona festa e Fitr Bajramit të na sjellë ngrohtësi, dashuri, harmoni e lumturi. Agjërim, lutje, ibadete të pranuara. Myftiu theksoi në fjalën e tij se çdo qytetar duhet të punojë për ruajtjen e familjes dhe të atdheut. Është detyrimi ynë të ndërtojmë vendin tonë e ta bëjmë një komb me perspektivë, një vend ku jetohet me dinjitet, ku fëmijët tanë të rriten të sigurt e të marrin edukim cilësor, u shpreh ai. Festa e Fitr Bajramit pason një muaj agjërimi që sipas besimit islam bëhet në shenjë sakrifice dhe përkushtimin ndaj Zotit.